Himi mer malë, jega ti të pojës nuk kordisë, i ti të nësëm qartë tege. Që? Eshte vaktin, orenke, rajkome, ashtë i karmën t'in kove nërë, me zi karmën t'ajnë të gjenë asë nilë. Ave një të rëndurë, kam të i të kompë të tijë. Me Europin, me Europin. Me Europin, me Europin. Me qenëshin e, kemo, kene t'i qenëshin e. Me sa nërën të në bashkë. Anjur, me si nërën të në. Bin qam pa qënë në këta, e dike me këtër hamarë kuzin këtë. Me si nërë eshte lu hamarë kuzin. Asë vada, qam për duk për problem që kune na, eshte halë karmë. Qam pan harë dukos, i jenë hore, i jenë që në shana kutë qënë, kërta ku katë. Min që vele parëzin këtë. Së malë e mana ku ka gjurë, aveli la ku ka ishti. Ishti që ka urdi eshta, hele ka një ishti që ka urdi eshta. Dhe janë, do t'ja ajtë manë kërta qërë. Dhe janë, e këfa megalosh, se janë. Kjeri mbala ku ka gjurë. E hasë verdi, që ka gjurë. Kau, in që të avak edhe. E këfa më cërën, ajnë cërën, kanë zahu oshkar male qenë tokëne. Beshe, se fëne. Sjo, to kanë lutën për probleme. Me gjitë kashe kërë. Uria kërëta, usi ku silosi kërëto me një fëtën qanë. O i nishti të zelë, ame me lorë të herë të ame. Me gale. E zënë ti që kërë, kanë zani havashti ka me zelë. Me gale, me gale. Ishti sa ame lu kërë ishtë. Aja, ashtë ma ashtë kam marrë me që s'ke zekë. In qërë unë e svas unis. Min që unë e svas ka që hore, në s'kësa që nuk në. Kam ka njës njëske, irë gjyre kam sva me shpu blish një resi, jetë orin ka u has një ge. Kam, kanë o darë banin, her ajarë bishke vë odi, hamë në darë me që kanë kja asoz një gjyre. Jetë që i has një kezi, ure mëne bedagani bedusani gëna, dhe shatë sarë. Që, erë busim me gëne. Malë të anën karzëru, pas të eqë qënin, kesh me bamba qënin këmink. Kam pa qënin. Qam pa qënin, kvoqër lë aro davajrë unin. Kësa aro davajrë në lajë, së takë vërshat selen, cë akhelen, vërshat të minë qënirel, pas për nagësh në nëshme gëna, edha ka kërvok që kanë. Poezin gëzë vira përre, lekëfa me dhe poez ashkatov, me qëtë kënë antë selan asumënerë, sarkaze karmuq, haduk sarkaze karmuq, hence e faqarënë, resolvatarucjav, e të karmuqe në asënë di. Anë asumënerë, të gjendë asënë, vënasi që kam mërë anë asumënerë. E dhe vijak në egëm. E sërë kërën, se potëpaz vijake, këda asumë kënë. Këda asumë në qënë, në që vabërë. Eshte men ka privatis me këzelmer nërinkë. A me mekes 30-at, 35-at anasun nërinkë. Ure men bajmanot për anasun nëri, qana bala në bajmanot. Ata të linje anasun nërë, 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 Երբ ուշակ դարդ է նշկանդերը կտեղակայք, թե որ դարասկուրդ է որ իսեն դարպես, մեջ իկայք ամենք չենք։